Në lajme ndër të tjera do ndiqni 2 viktima dhe 45 raste të reja është bilanci i COVID-19 në 24 orët e fundit në Shqipëri. COVID-19 zbret tek më të rinj, ulet me 2 vjet mosha mesatare e jetëve të humbura në krahasim me fillimin e pandemisë. Greqia nuk hapi sot kufin me Shqipërinë dhe shkak është rritja e të infektuar me COVID-19. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. 2 viktima dhe 45 raste të reja është bilanci COVID-19 në 24 orët e fundit në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën nga COVID-19 në vendin tonë në 24 orët e fundit. Vijon të ketë shtrime të reja në spital me simptoma të rënduara si pasojë e COVID-19 dhe raste të reja pozitive të identifikuara nga epidemiologët në terren. Fatkeqësisht, një 74 vjeçare nga Shkodra dhe një 82 vjeçare nga Tirana me disa sëmundje bashkëshoqëruese kanë humbur jetën në spitalin infektiv si pasojë e insuficiencës respiratore progresive, pavarësisht trajtimit në terapi intensive dhe përpjekjeve të stafit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve të të ndjerave. Aktualisht, në spitalin infektiv po trajtohen 71 pacient, 10 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Ndërkohë, në 24 orët e fundit janë kryer 269 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 45 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 21 raste në Tiranë, 10 në Shkodër, 4 në Elbasan, nga 3 raste përkatësisht në Delvin dhe Kurbin, dhe nga 1 rast në Krujë, Kukës, Lezhë dhe Sarandë. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 57 qytetarë, duke e çuar numrin total të shëruarve në 1516 që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë, aktualisht janë 999 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Numri i rasteve të rritura në 2 javët e fundit e ka vendosur sistemin shëndetësor në gatishmëri të shtuar, por në të njëjtën kohë është edhe një apel për të gjithë qytetarët për të qenë bashkëpunëtor në këtë betejë. Ju lutem, respektoni rregullat, duke ruajtur distancën nga njëri tjetri, duke mbajtur maskat në ambientet e mbyllura, aty ku nuk është e mundur të ruhet distanca, duke ruajtur higjienën personale, duke ruajtur veten dhe të tjerët, në mënyrë që të kufizojmë sa më shumë të jetë mundur për hapjen e COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale edhe njëherë ka një lutje për të gjithë qytetarët dhe bizneset të tregojnë kujdes sepse virusi është ende mes nesh. Mos neglizhoni asnjë shenjë të sëmundjes. Në rast se ju apo një i afërmi juaj ka ndonjë shenjë të COVID-19, ju lutem telefononi në numrin e urgjencës 127. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40 për këshillim psikologjik apo për çdo informacion lidhur me COVID-19. COVID-19 zbret tek më të rinj, ulet me 2 vjet mosha mesatare e jetëve të humbura në krahasim me fillimin e pandemisë. Pas daljes nga izolimi, mosha mesatare e jetëve të humbura nga koronavirusi është shulur në krahasim me raste gjatë karantinës me gati 2 vjet. Virusi i cili me hapjen ka një shtrirje më të gjerë në popullat, po dëmton moshat e reja të cilat krahas shtrimit në spital po mbasnin dhe jetë. Të dhënat e Ministrisë së Shëndetësisë për disa rate të jetëve të humbura deri në 30 qershor, 63 total përfshin moshën, gjininë, sëmundje shoqëruese të gjithsecilit. Ky është numri i përpunimit i 3 të dhënave. I pari është bërë në 12 prill, ku ishte 23 jetë të humbura.
Mosha mesatare persona që kanë humbur jetën është 69.1 vjeç me një ulje prej 2.1 vitesh në raport me përpunimin e 12 prill, ku mosha mesatare e 23 jetëve të humbura ishte 71.2 vjeç. Ndonse janë shumë më pak raste, mosha mesatare është më e ulët në krahasim me Italinë, që është rreth 80 vjeç, apo Greqinë 74 vjeç. Mosha mesatare meshkujve që kanë humbur jetën nga Covid-19 ishte 68 vjeç, e pandryshuar në raport me përpunimin e 12 prillit, ndërsa mosha mesatare e femrave zbrit në 71.4 vjeç nga 77 vjeç në prill, teksa gjithë më shumë femrat më të reja po mposhten nga Covid-19. Gjysma e tyre që humbën jetën kishin sëmundje shoqëruese, kryesisht diabet, hipertension, ndërsa 3% nuk kishin asnjë lloj sëmundje shoqëruese. 32% e tyre që kanë humbur jetën në Shqipëri nga Covid-19 janë femra. Sipas një kërkimi të fundit 50/50, pothuajse çdo vend po raporton vdekje shumë të larta të meshkuar në raport me femra nga Covid-19. Kërkimet sugjerojnë se analizat më strikte të cilat kontribuojnë në sistemin imunitar janë në gjendje të iniciojnë një reagim shumë aktiv imun, i cili mund ndihmojë që të luftojë sëmundje efektive më mirë se sa meshkujt. Në 1 milion banor Shqipëria kishte 22 vdekje, duke u renditur 86 nga 215 shtete sipas Worldmeters. Serbia e kishte këtë tregues 32, Malezi 18, Kosova 26.5, ndërsa niveli më të lartë ka Maqedonia e Veriut me 145 vdekje për 1 milion banor, duke u renditur në vendin e 26 në botë. Në botë niveli më i lartë i vdekjeve është në Belgjik, 841 për 1 milion banor, Mbretëria e Bashkuar 642, Spanja 606, Italia 575, Suedia 526, Francë 457, SBA 389 dhe Holland 357. Shtimi i rasteve pasapjes në krahasim me Italinë sipas grup moshave. Me përhapjen e të gjitha shërbimet spitalore vala pandemisë përfshiu qendra spitalore në Tereza, ku mjekët e pacientë efektuan një herazi, disa që nga ata humbën jetën nga Covid-19 ishte shtuar në spital dhe kurimin e sëmundjeve të tjera dhe ishin përgjithsisht të rinj, si rasti një grua 34 vjeçe nga Librazhdi. Megjithëse vdekshmëria ka zbritur në moshë më të reja, mjekët pohojnë se pasojat do të jenë më të lehta se sa në fillim të saj për shkak të ngrohjes së motit. Ditë qendrim në spital për sëmurët më të rëndë janë më të pakta dhe një pjesë e madhe sëmurë me simptoma trajtohen në shtëpi. Vdekshmëria nga Covid-19 në Shqipëri duhet të krahasohet me rajonin për shkak se kemi të njëjtat kushte zhvillimi, popullsim në jetë gjatë, gati të ngjashme. Raport me rajonin nuk shikohet ndonjë ndryshim në moshën e vdekjeve. Krahasimi i Italinë për vdekje nga Covid-19 nuk vlen shumë për arsye që lidhen me barën më të ulët të sëmundjeve jetëgjatësisë më të lartë në Itali e të tjerë. Të ndarë sipas grup moshave, 1.6% ishin mosha deri në 40 vjeç, 4.8% ishin moshës 40 deri në 49 vjeç, 9.5% grup moshë 50 deri në 59 vjeç, 33% ishin të moshë 60 deri në 70 vjeç, dhe 33% të moshë 70 deri në 80 vjeç, dhe 17.5% ishin 80 vjeç. Në total grup mosha më pekur është ajo e 60 deri në 80 vjeç, me rreth 7% total të jetëve të humbura. Po në krahasim me 12 prilin ka një rritje të peshë së humbjeve të jetës së grup moshave më të reja se 60 vjeç. Në krahasim me Italinë, grup mosha që ka nivel më të lartë të vdekje është shumë më erë tek ne. Në Itali, sipas të dhënave zyrtare, 59% e vdekur janë të moshës mbi 80 vjeç, përkundër 17.7% në Shqipëri. Nga 18% e personave që kanë humbur jetën nga Covid në Itali janë mbi 90 vjeç, sipas të dhënave të raportuar nga Il Sole 24 orë. Vdekja në grup moshën 60 deri në 80 vjeç përbën 37% e rasteve total në Itali, përkundër 70% në Shqipëri. Greqia nuk hapi as sot kufit me Shqipërinë dhe shkak është bërë numri i lartë i infektuarve me Covid-19. Sot shënon data 1 Korrik dhe ishte folur për çeljen e hapjeve të kufive në shtetin fqinj Greqi, por ndryshe ka ndodhur pasi kufiri tashmë është i mbyllur për gjithë qytetarët që duan të lëvizin lirshëm në vendet fqinje, siç është Greqia. Ndërkohë, kjo për fajt të palës greke pasi nuk ka marrë masat e nevojshme për ndërtimin e tunelit disinfektues në pikën kufitare të Kakavijes nga pala greke. Greqia nuk ka hapur kufit sot me Shqipërinë, edhe pse u përfolë se kufit toksor me Shqipërinë do të hapeshin nga Greqia përkundër vendimit të Bashkimit Evropian, një gjë e tillë nuk ndodhi. Ishte zëvendës ministri grek i mbrojtjes civile Nikos Hardalias, i cili dha urdhën që të mos hapeshin kufit me Shqipërinë për shkak të rasteve të shtuara me Covid-19. Nga guvernatori Epiri Trajani, i cili kufizohet me Shqipërinë, pati një plan për hapjen e kufive toksor, saktësisht me Kakavijen, Merzianin, Mavromatin, në portin e Janinës dhe të Ikumenicës, duke vendosur për udhëtarët nga Shqipëria kabinete speciale kontrolli. Ky propozim u holl poshtë dhe tashmë kufiri greko-shqiptar mbetet i mbyllur nga Shqipëria për në Greqi, ndërkohë që në krahun e kundërt lejohen udhëtarët nga Greqia për në Shqipëri. Përqendrohemi këto me në zhvillim më të fundit që vjen nga rajoni dhe bota.
Një protestë e dhunshme shënuar në Modagrano të Italisë, protestuesë revoltuar nuk kanë nguruar të hedhin vezën ndaj kreut të partisë së ekstremt të djathtë Matteo Salvinit. Ndërkohë është dashur ndërhyrja e policisë për qetësuar turmën. Qytetarët janë shqetësuar pasi 40 emigrantë që jetojnë në një godinë të braktisur kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe shanset që ato të kenë kontaminuar ambientin nëpër qytete janë tepër të mëdha. Sipas raportimit të emigrantëve janë në shtetësi bullgare dhe punojës i mbledhësve të frutave sezonale në fshatat përreth një qyteti afër Napolit. Ndërkohë një intervistë për media Matteo Salvini tha se është detyrë e tij që të vizitojë qytetet dhe të qetësojë qytetarët për gjithçka që ka ndodhur. Është detyra ime të vi dhe të vizitoj qytetet dhe të qetësoj qytetarët. Në qytetet e tjera kemi kthyer qetësinë. Këtë po përpiqem të kthem dhe në Modagrano, u shpreh Salvini. Sekretari Amerikan i Shtetit Mik Pompeo kërkon Këshillit Sigurim të Kombit Bashkuar të zgjasë një embargo armësh ndaj Iranit, duke paralajmëruar se lejimi që dokumenti skadojnë tetor do të shkaktonte paqëndrueshmërinë në lidhjen e mesme. Mos më dëgjoni vetëm mua se Shtetet e Bashkuara dëgjojnë dhe vende rajon nga Izraeli, Gjire dhe vendet e lindjes së mesme të cilat janë të ekspozuar ndaj predikimeve të Iranit. Ato po flasin me 20 të vetëm zgjasni embargon e armëve, tha Pompeo. Shtetet e Bashkuara javën e kaluar zyrtarisht e këshuan Këshillit Sigurim 15 antarësh të zgjasë embargon e cila është e parapar të lehtësohet në mënyrë progresive, duke filluar nga muaji tetor në bazë të marrëveshjeve bërthamore të vitit 2015 mes Teheranit dhe fuqive botërore. Rusia dhe Kina, që kanë të drejtën e vetos, kanë thënë se kundërshtojnë veprimet e SBA-s. Shtetet Bashkuara u përpoqën nga marrëveshja bërthamore në maj të vitit 2018 dhe vendosin sanksione të cilat kanë dëmtuar ekonominë iraniane. Si përgjigje, Irani gradualisht foli të shkelë angazhimet i bërthamore. Nëse embargo hiqet, Irani do të ka të ngjarë të kërkojë të blejë avion luftarak, tanke, asete detare dhe armë të tjera nga Kina dhe Rusia për të rindërtuar pajisjet e saj ushtarake të vjetëruara. Embargo e armëve nuk e ka penguar Iranin të furnizojë armë të aleate në të gjithë lindjen e mesme përfshirë Sirinë, militantë irakian, grupin militant Hezbollah të Libanit dhe rebelët Houthi të Yemenit. Eksperti më i lartë i qeverisë së SBA për sëmundje fiktive tha se Amerika nuk mund t'i vrasë shpresat e krijimit vaksinës sa do të sigurt dhe efektive të jetë ajo. Doktor Antoni Fauci paralajmëroi se rritja e përditshme e rasteve koronavirus mund të dyshifrohet nëse amerikanë nuk ndërmarrin hapa për ta vënë virusin në kontroll. Kalifornia, Texas dhe shumë shtete të tjera kanë raportuar një rritje të rasteve të reja duke çuar në një rivlerësim të përpjekjeve të SBA-s për të frenuar pandeminë. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që të kemi vaksinat e efektshme disponueshme për të gjithë, tha Fauci, drejtori i Institutit Kombëtar të Alergjive dhe Sëmundjeve Infektive, pranë Komisionit Senatit të SBA. Dhjetar vakcina duke zhvilluar e testuar në shpejtësi të madhe sikur më parë, por doktor Fauci paralajmëroi se nuk ka garanci se do të kemi vaksinë të sigurt dhe efektive dhe u bëri thirrje amerikanëve të bashkojnë forcat për frenuar virusin. Fauci paralajmëroi se shtimi i rasteve të reja në Shtetet e Bashkuara aktualisht me rreth 40.000 në ditë mund të arrijë në 100.000 në ditë nëse njerëzit nuk e përmbajnë udhëzimet distancimi social dhe nuk përdorin maska. Jam shumë i shqetësuar sepse mund të bëhen shumë se kaq, tha ai. Komentet vijnë paralelisht në paralajmërimin e zyrtarëve të tjerë shëndetësor të disa amerikanëve, veçanërisht të rinj, kanë hequr dorë nga masat sigurisë. Shumë shtete ku infeksionistët poshtohen janë dhe ato të cilat e filluan rihapjen e biznesit pa mbushur kriteret shëndetësore të qeverisë. Ekzistojnë shqetësime se rritja e numrit efektive mund të shtohet sidomos gjatë kësaj jave deri në 4 korrik me rastin e festimeve për ditën e pavarësisë. Negociatori Evropian për Brexit Michel Barnier tha sot se propozime britanike fushë shërbim financiare janë të papranueshme për negociatat e mëtejshme me dismarrëdhëniet të ardhshme tregtare të BE-s dhe Britanisë së Madhe. Ne po propozojmë të përfshijmë marrëveshjen tonë të ardhshme kapitull mbi shërbim financiar në mënyrë që t'i japim operatorëve britanik siguri ligjore që ata nuk do të jenë viktima diskriminimit, duke vendosur në BE dhe anasjelltas, shpjegoi gjatë një fjalimi para Eurofi, që bashkon krerët evropian të financave. Por Britania e Madhe po kërkon të shkojë shumë më tej dhe unë do të jemi sinqert, propozimet e saj janë papranueshme, tha Barnier. Britania e Madhe kërkon të vazhdojë menaxhimin e biznesit evropian nga Londra me operacion minimale dhe personel në kontinent. Sipas kryenegociatorit evropian është e pamundur që vendet anëtare ose Parlamenti Evropian të pranojë këtë. Duke le pas zhvillimet nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Kur flitet për reformën zgjedhore, shqiptarët mendojnë shit blerjen e votës, por duan listat e hapura. Kur vjen puna te reforma zgjedhore, ndër 3 çështjet më shqetësuese për shqiptarit janë shitblerja e votës, përfshirja në listë e personave me të shkruar kriminale dhe përdorimi i administratës publike gjatë fushatave elektorale dhe zgjedhore. Një anketë e idra.com mbi marrëveshjen e reformës zgjedhore doli në përfundimin se 77% e të anketuarve e shohin fenomenin e shitjes së votës si më problematikun. Më pak shqetësuese sipas anketuarve duket pamundësia e emigrantëve për të votuar apo diskriminimi gjinor në listat e kandidatëve. Marrëveshja politike e arritur mes pozitës dhe opozitës jo parlamentare duket se ka pikërisht qëllimin të adresojë problemet e mësipërme, përsa besim kanë qytetarët në këto probleme që do të zgjidhen.
Për të matur këtë në vijim të pyetësorit, anketuarit janë pyetur nëse mendojnë se problemet e përzgjedhura prej tyre do gjenë zgjidhje nga marrëveshja e fundit. Rreth 2/3 të anketuarve mendojnë se problemi i parë pra ishit blerjes së votës nuk do të zgjidhet nga marrëveshjet e fundit. Më optimist duken për zgjedhje që do sjellë kjo marrëveshje për sa i përket problematikës së dytë, asaj të përfshirjes së kandidatëve me dëshkruar kriminale. Më tepër se gjysma mendojnë se do zgjidhet plotësisht ose pjesërisht ky problem. Ndërkohë, në të gjitha problemet e tjera të përzgjedhura nga të anketuarit, ka një shpërndarje uniform të besimit mbi efektet e marrëveshjes, e cila varion nga 30 deri në 40%. Të anketuarit në këtë sondazh janë pyetur edhe për tematika që mban të hapur debatin e reformës, siç është modeli i listës së kandidatëve. 74% e të anketuarve preferojnë listën e hapur dhe vetëm 10% e tyre janë dakord me listat e mbyllura, pra të vijohet me modelin aktual. Pjesa tjetër, 16%, nuk janë në gjendje të japin një opinion mbi këtë pikë. Megjithatë, interesant dilet fakti se si qytetarët e kuptojnë termin listë e hapur apo listë e mbyllur. Më tej një përpjekje për të kuptuar këtë, qytetarëve u ofruat të zgjidhin me dy alternativave të ndryshme në mënyrën më të përafërt të kuptimit të tyre, pra listat hapura. Rezultatet tregojnë se rreth 35% e tyre mendojnë se lista e hapur është një mundësi për të vendosur në fletën e votimit emrin e kandidatit që preferojnë. Nga ana tjetër, 26% e tyre duket se kanë kuptuar mirë termin listat hapura duke shkuar tek alternativa. Unë përzgjedh në fletën e votimit një nga kandidatët e propozuar nga partitë apo koalicionet, ndërsa 12% e tyre konsiderojnë listën e hapur si një mundësi për të renditur në fletën e votimit kandidatët e propozuar nga partia, koalicioni, dhe 6% e kuptojnë listën e hapur si mundësi për të votuar për kandidatën e vetëm të propozuar nga partia, koalicioni në zonën e tyre zgjedhore. Ky anketim është realizuar nëpërmjet një kampioni përfaqësues kombëtar të përpër nga 1014 anketuar, me anë të panelit të anketimeve online. Toleranca e gabimit mbi këtë anketim është 3.1% me një interval besueshmërie 95%. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i modit, ku grafika na një me modin për ditët në vijim. Me parashikimin e modit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ, unë lë shoqërinë e programit në vijim bashkë, mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.